Ju lutem, shihni si bëhet votimi për librin aksidentin polonisht për çmimin që është folur. Këtu kemi një link. Kopjoni, ju lutem. E kopjon. E hap në një faqe të re. Ja, këtu shifet faqja është në polonisht. Angelus.com. Kalohet me kujdes t'ja athas. Kemi një kolon librash. Ja, këtu është libri Ismail Kaderes, Aksidenti. Është shef me kujdes. Duket. Këtu votohet glosuj në polonisht, siç e thamë. Kjo ishte.